Fillimisht dua të uroj për këtë përzgjedhje dhe këtë sondazh në Ora News. Le të themi merita jote apo e trajnerit e ekipit që jeni në këtë pozicion. Merita i shkon në ekipit, gjithë djemve, lojtarëve, pastaj është edhe trajneri pa diskutim. Puna e trajnerit dhe gjithë lojtarëve, sepse voleybolli nuk është një sport individual, është një sport kolektiv. Pa duhet gjithë puna në grup. Kemi pikrisht këtu një voleybolliste. Ke ndonjë mesazh? Jo, unë për Osman Qepi mund të them që është shumë i talentuar, edhe që e ka karrierën përpara. Kush është më mirë, voleybolli i femrave në Shqipëri apo i meshkujve? Rezultatet më të mëdha kam pas Dinamo, më duket, me femrat? Po. Ndërsa tani më mirë është voleybolli i meshkujve. Po. Pavarësisht se aksionet e voleybolli i meshkujve janë më të shkurtër dhe ndoshta voleybolli i femrave shijohet më shumë. E di çam pyet, këtë moment më thon ku ka, vajzat shkojnë më shumë tifozet tek çunat apo çunat tek gocat në voleybol? Ha, thuaj tani se këtë ma the. Do ta them edhe live. Aty ndodh më së shumti. Aty aty si? Kjo e dyta ndodh më shumë. Kë, e kush e dyta? Djemt shkojnë më shumë. Vin ju shikojnë ndeshjet tuaja, ju nuk shkoni të shikoni. Shkojmë sigurisht që i mbështesim. Po ku e dihet që Osman Qepa është ndër më të mirët, nëse ju nuk shkoni? Po ne jemi në fushën e voleybollit. Po pra, dakor. Dakor.